Mosheksi sikur Lidiana nuk përmbahet më, thye rjetin me gjoksin e saj bombas. Lidiana Prenga është nga vajzat më të komentuara dhe të pëlqyera të showbizit. Ajo u bë e njohur pasi u bë pjesë e programit të dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo është përfolur pa fund për jetën private, për lidhjen dhe ndarjen nga Mevlani. Përveç kësaj ka të rreshur vëmendjen e të gjithëve dhe me ndryshimet e shpeshta që bën në pamje. Së fundmi, ajo i ka befasuar të gjithë, teksa ka publikuar dy video ku shfaqet më shpërthyese se kur. Bukuroshja ka treguar gjoksin e saj bombastik me një fustan shumë provokues. Lidiana ka qenë në fokus të mediave roz përsa i përket ndërhyrjeve, ku shpesht është akuzuar se ka bërë shumë ndryshime në pamjen e saj.